nuk fillohet me qeverisje të zgjeruar, fillohet me bashkëpunim të strukturuar, ku secili një herë në radhë parë bën detyrën e tij kashë njerëzve. Se thatë pak më parë që ke shtrajtova Luzin Bashën mbasi bën marrëveshje. Në fakt jo. Përveç asaj bën dhe indulgjenca, thua domethënë që Bashën mund ta marrin, po Berishën dhe Metën nuk i duan. Jo, jo, s'ka lidhje fare me indulgjencat kjo. Në fakt jo. Në fakt, historia është pak më ndryshe. Pra ai sa vlen tani të merrem me historinë. Që zgjedhjet u bën në qershor, rezultati doli, shumë i qartë, s'pati asnjë kontestim. Të gjithë komisionerët e të gjitha partive firmosën pa asnjë kontestim. Filloi vera, ata që humbën shkuan në pushime, unë vazhdova punën, kur erdhi vjeshta, konflikti apo debati brenda Partisë Demokratike u kthye në një debat kush është më i fortë dhe kush e trash më shumë zërin kundër Edi Ramës, dhe Luzin Basha në parlament filloi avazin e vjetër. Pra, su krijua aty mundësia për të bërë atë që duhet ishte bërë në fakt dhe që ishte thelbi marrëveshjes për sa më takon mua. Marrëveshja e 2017-s për mua nuk ishte, s'kishte lidhje fare me sa vende pune donte Luzin Basha në qeveri apo në për drejtori. Unë i thash, mund të marrësh gjithë qeverinë përveç kryeministit. Merë këtë duash. Mund të marrësh gjithë drejtorit. Merë.